Për qënë këtu prezent në inaugurimin e kësaj xhamie, në emrin e myftinisë së Sarandës, ju uroj të gjithëve mirëseardhje. Me vullnetin e Zotit, ne çelim dyert për këtë xhami të mrekullueshme që i ka dhënë një jeshi kësaj lagje, e cila në gjithë historinë e këtyre viteve të jetës islame të Sarandës, ka gjurmët e saj me dhjetë e vajza të cilët janë shëndruar në besimtar model, duke qënë dhe modele të respektuara shëqërore dhe një kube. Por brenda saj, është kuptimi i drejt i jetës, është raporti i drejt i njëriut me kryusin e ti, në një farë mënyre, xhamia është ajo që bën histori në një vendi. Ruar pjesëmarës të ndërruar bashkëqytetarë, fillimisht ju përshëndes me atë përshëndetin e bukur islamet, paqja, mirësitë, begatitë e Zotit qofshin mbi gjithë ju, mbi familjet tuaja kudo që të jeni. Me të vërtetë jam shumë i gëzuar, shumë i emocionuar sot në këtë moment, për faktin se na u bë risk në lagjen tonë, në vendin tonë, mes nesh një godinë e cila tashmë është një kompleks, një kompleks që përfshi një xhami, përfshi një qendër kulturore, përfshi një park pushimi. Një vend i cili shpresoj tek Zoti i lartësuar, por njëkohësisht me punën tonë maksimale dhe me suksesin e garantuar nga Zoti i gjithësisë, me të vërtet do ta zhndërojmë inshallah në një vatimi, në një vatër edukimi, formimi për mbar shoqërinë. Patjetër e ndjej si detyrim moral që të falenderoj disa njerëz të cilët ishin me të vërtet faktor në ngritjen e këtij objekti. Në veçanti, kryetarin Skënder Buçaj, i cili na ka dhënë mbështetjen maksimale në çdo hap të kësaj veprimtarie të bashkisë, e cila vazhdimisht në të gjitha iniciativat tona pa hezituar na ka mbështetur, duke shtuar dhe faktin që na zbukuroi xhamin edhe me asfaltimin e rrugës, me ndryqimin, por jo vetëm, dhe mëtej. Një falenderim të veçantë, një falenderim të veçantë është për ata njerëz të cilët ishin iniciatorët, ishin financuesit e kësaj xhamie. Dhe bëhet fjalë për shoqatën Lidhja e Hoxhallarëve të Shqipërisë, me kryet kësaj drejtorin, kryetarin Justinian Topolli, në emrin tim personal dhe në emrin e gjithë atyre besimtarve të lagjes, por dhe gjithë atyre që do të vendosin ballin në seshde, ti lutën Zotit gjithësisë, unë i falenderoj nga zemra që në gëzuar me këtë xhamit të mbrekullueshme. E lusë Zotin e gjithësisë që shpërblimit të kënë të garantuar, të kënë të garantuar të kaj. Por duke qënë se kjo xhami ka marrë trajtën e një kompleksi, tashmë, duke i bashkan gjitur dhe qendra kulturore, duke i bashkan gjitur dhe parku, dhe gjithçka që rrethon dhe ju që dëshmoni, ju bashkan gjitën këti karvani për të arritur këtë investim, për të arritur këtë objekt që ne sot e prekim dhe dëshmojmë, edhe dy faktorë të tjerë të rëndësishëm, me investimin e tyre, serios dhe të konsiderueshëm. I pari është qendra fetare, kulturore, ullëra, besimtarve, me në krye drejtorin e saj Mirandi Shehaj, edhe i uroj nga zemra në emër gjithë besimtarve, Zotit ua shpërblej, të gjithë ta njerës, Zotit të nderoj dhe të shpërblej, ta gëzojmë xhamin e re, që të gjithë që vatër, dije, besimi,
kulture, edukimit për gjithë ne. Faleminderit që jeni. T'ju uroj dhe t'ju përshëndes me përshëndetin më të bukur. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Gjej rastin që të shpreh privilegjin dhe kënaqësinë time personale që të jem këtu sot në mesin tuaj, që të jem pjesë e gëzimit të këtij qyteti, të këtyre banorëve, të këtyre besimtarëve, të cilët sot gjithë secili nga ne së bashku ndjejmë atë gëzimin e qeljes së dyerve të kësaj xhamie. Gjithmonë xhamia ka qenë epiqendra e ngritjes lart të një populli, të një vendi, sepse ajo nuk ka qenë vetëm një vend dhe nuk do të jetë inshallah deri në ditën e fundit, një vend vetëm ku falemi, ku kryejm adhurimet karshi Allahu xhelle xhelaluhu, por se është një vatër e cila na shërben neve që t'i përkushtohemi ati që na ka krijuar. Jo vetëm kaq, por të marim dijen që na duhet për të përshkruar këtë rrugë kaq të rëndësishme për jetën e njeriut, por na duhet edhe arsimimi, kultura, edukata, e cila pikërisht rezaton nga kjo vatër besimtarët, të cilët besimtarët e quajnë të shtëpin e Zotit, shtëpin Allahu xhelle xhelaluhu. Besim plot, ashtu siç edhe parafolset e nderuar than që do t'i tejkaloj shërbesat e të qenit thjesht një objekt falje, por do të shndërohet shumë shpejt në një vend ku jo vetëm do të gjeni se cili nga ju edhe ata që besojnë në Zot vendin për të komunikuar me Zotin, por edhe vendin ku do të kenë mundësi të edukohen, të kulturohen, edhe të shkollohen breza që do të bëjnë në fund njerëz të mirë. Ky është qëllimi edhe kjo është pika ku bashkohemi të gjithë, domethënë. Edhe ajo që më gëzon mua nuk është vetëm kjo xhami e bukur që ndoshta është në të rradhat në Shqipëri, po është ky komunitet shumë i mrekullueshëm i cili na shton kënaqësi neve edhe me prezencën, por edhe me dëshirën që të bëhet kjo xhami. Ndaj, kjo xhami është për ju dhe unë ju uroj gëzuar juve. Zoti ju nderoft për dashamirësinë tuaj, për mikpritjen tuaj dhe për atllafin e mirë, edhe pse ndoshta një tumë keni vënë, por keni thënë fjalën e mirë dhe keni dashur kjo xhami të bëhet prandaj kjo ky komunitet apo kjo lagje, ky vend e meritonte. Prishi xhamit dhe në vend të xhamive ndërtoi vatrat e kulturës, sepse do t'ia zëvendësonte atë nevojën për shpirtin që kishin njerëzit me vatra kulturës, ku njerëzit nuk do të dukoheshin me fjalën e Zotit, por me ideologjinë e atij regjimi. Ato u shëmbën dhe xhamit u rikthyen edhe një herë. Njerëzit thonë që mirë, pse na ndërtoni xhami, pse na ndërtoni shkolla? Edhe shkolla ndërton. Edhe shkolla është e mirë. Por edhe xhamia është shkollë. Xhamia nuk është vetëm vend ku falet. Xhamia është vatër e mësimit, vatër e kulturës, vatër e edukimit. Në rreth të parë, xhamia është vend ku njerëzit ndërgohen dhe bëhen qytetarë të mirë të këtij vendi. Kjo xhami do të jetojë me lejen e Zotit, e të tim që nga mëftiu, që nga pushteti lokal, që nga dëshira dhe ndihmesa që bën banorët e fshatit, pastaj edhe kontribuesit apo donatorët me radhë, të gjithë këtyre Zoti ju shpërblet me të mira. Në fakt më ka habitur fakti që ky vend këtu e kanë mirëpritur xhamin dhe ka qenë argument para një viti, me sa më kujtohet, në bajramin e kurbanit, pavarësisht para një viti, që është falur bajrami i parë në këtë xhami, akoma s'kishte mbaruar, që banorët e fshatit e mbushën xhamin. Banorët e fshatit e mbushën xhamin. Kemi një tokë tjetër, kemi tokë asa të doni, vetëm për besimin dhe njerëzit të besojnë te Zoti, se Zoti është me ne. Ju falenderoj të gjithë dhe ja bëf halal Zoti të gjithë këta që festuan për të fshat. Ju falenderoj. Hai.